Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Sot mendova që t'ju flas për zgjatimet e qerpikëve, duke qenë se un i bëra për herë të parë dhe mendova pse jo mos ta ndraja me ju këtë eksperiencë dhe t'ju tregoja nëse vërtet ja vlen zgjatimet e qerpikëve ose jo. Ndaj ju ftoj të dëgjoni gjithë videon për të parë të gjitha informacionet e nevojshme nëse dhe ju keni dëshirë t'i bëni qerpikët dhe si do jetë hera juaj e parë për të bërë qerpikët. Si fillim duhet ju shpjegoj se çfarë është zgjatimi i qerpikëve. Zgjatimi i qerpikëve konsiston në vendosje e qerpikëve permanent, pra të përkohshëm, një nga një me ndihmën e produkteve cilësore të përshtatshme për sytë e ndjeshëm, për sytë sensibël. Ekzistojnë forma të ndryshme dhe gjatësi të ndryshme, sipas dëshirës, nga natyral deri tek shumë voluminoz. Çfarë ndodh gjatë këtij procesi? Procesi zgjat rreth 1 orë ose 1 orë gjys, dhe një këshill të vogël, sigurohuni që të shkoni në tualet para se të bëni qerpikët, sepse do qëndroni gjatë shtrirë dhe me sytë mbyllur. Etapa e parë, para vendosjes së zgjatimeve të qerpikëve, estetistja vendos dy paça ngjitse poshtë syve tuaj për të izoluar qerpikët e poshtëm, si dhe për të hidratuar zonën e konturit të syve. Etapa 2. Zgjatimet e qerpikëve vendosen nga 1 deri në 2 mm nga rënja e qerpikëve natyral. Ngjitësi i përdorur është një ngjitës i posaçëm për ngjitjen e qerpikëve, pra është një ngjitës kirurgjikal hypoalergjik, por kujdes, mos e përdorni në shtëpi vetë me ngjitës të zakonshëm, sepse rrezikoni që të dëmtoheni. Gjithashtu as mos t'ia bëni dikujt tjetër. Etapa 3. Për 1 orë përsëritet ky veprim në çdo qerpik natyral, një nga një, dhe rezultati do të jetë qerpik me volum, me gjatësi dhe më të harkuar, sa zgjasin qerpikët e vendosur. Kohëzgjatja e qerpikëve të vendosur është prapërsisht 4 javë, por për ato që vazhdojnë dhe vendosin maskëra çdo ditë dhe që duhet ta heqin në darkë, kohëzgjatja do të jetë më e shkurtër. E kundërta, për ato që kujdesen për zgjatimet e qerpikëve, duke evituar çdo lloj produkti të ndryshëm ose heqjes make-upi, mund të zgjasin edhe më shumë. Çfarë duhet dhe çfarë nuk duhet të bëni kur keni zgjatime qerpikësh? Evitoni çdo kontakt me ujin për 24 orë dhe sidomos evitoni kontaktin me ujin e kripur. Mos i ekspozoni në një ambient të lagësht, si për shembull dushi, sauna, hamami ose çfarëdo lloj tjetër ambienti për 48 orë, sepse ngjitësi mund të dojë deri në 48 orë që të thahet, pra të kristalizohet. Më e rëndësishmja është që të mos përdorni maskara. Mos përdorni rimel, sepse kjo është edhe gjithë ideja e zgjatimeve të qerpikëve, që të japin atë efektin që jep maskara kur e përdorim, më shumë volum, më shumë intensitet, më shumë harkim të qerpikëve, sepse nëse përdorni maskara, do ju duhet që në darkë ta hiqni dhe kështu ju patjetër do përdorni produkt dhe do ushtroni pak peshë mbi qerpik për të hequr maskarën dhe kjo dëmton zgjatimet e qerpikëve dhe mund të shkëputen. Nga ana tjetër, asgjë nuk ju ndalon që të bëni një penel ose të vendosni tone për sytë. Mjafton që kur t'i fshini me kujdes. Mos përdorni heqës make-upi dhe çdo lloj produkti tjetër që është me bazë vaj dhe mos i fërkoni qerpikët me pambuk. Por bëni kujdes që mos të preken fare qerpikët, sidomos bëni kujdes tek rrënja e qerpikëve, sepse aty produkti që përdorni mund edhe të ketë një efekt tek ngjitësi dhe mund t'i bëjë më të lehtë për të shkëputur. Mos i fërkoni dhe mos i prekni zgjatimet sa më pak të jetë mundur. Prini zgjatimet me ndihmën e një furçe të vogël, të paktën një herë në ditë dhe kur të jenë të thara. Krijini në fillim kur jeni me sy mbyllur. Dhe më pas kur hapni syrin. Doja të thoja që zgjatimet e qerpikëve janë shpëtim. Po, janë shpëtim, sidomos për personat që kanë qerpik të shkurtër, që i kanë shumë të hollë ose që nuk i kanë shumë të kthyer. Unë për shembull i kam qerpikët e mi natural të drejtë, si shpatë, si shtizë, ose për të fituar sa më shumë kohë në mëngjes kur bëhemi gati për të shkuar në punë ose për të shkuar në shkollë dhe nuk duam shumë që të merremi me make-up. Gjithashtu, zgjatimet e qerpikëve nuk i ndjen fare, janë shumë të lehtë dhe gjatë gjithë kohës edhe unë harroj që i kam vendosur dhe qëllon që i prek me dorë, por pastaj direkt kujtohem që i kam vendosur edhe mundohem që mos t'i prek sa më shumë. Por gjatë gjithë ditës nuk ndjehen
fare dhe nuk të pengojnë si diçka që të rëndon në sy, nuk ndjen fare. Janë sikur i ke qirpikët e tu natyral. Shpresoj që kjo video sadopak t'ju ketë ardhur në ndihmë, nëse kishit pasur dëshirën për t'i bërë dhe nuk e dinit si funksiononte ose mund të kishit frikë. Unë ju falenderoj për shikimin dhe ju them që shihemi në video të ardhshme. Mirupafshim.